Komuna e Gjakovës ka nisur aksionin e kapjes së qenëve të rrugës për t'i dërguar ata pastaj në strehimorën e qenëve dhe maceve endacake të Kosovës Jugore në Rahovec. Ky aksion do të vazhdojë gjatë tërë muajit korrekt, do thotë ko pas ko do të dalin ekipe të organizuara në mbledhjen e qenëve dhe do të lehtësoj në një farë forme edhe lëvizjen e lirë të qytetarëve, do thotë lëvizje të parrezikuara dhe po ashtu është bërë me qëllim që edhe bashkëtetarëve, pasi që fluksi këto ditë po rritet, t'ju krijojmë një ambient sigurt dhe të parrezikuar prej qenëve endacak. Qytetari Bujar Guta, që thotë të ketë pasur problem me qenë endacak, dëshiron që ata sa më shpejt të largohen nga rrugët e qytetit. Kemi dëgjuar që qenë do t'i marrin, mos t'i vrasin, përpara i kanë eliminu. Ka pas njerëz që i kanë eliminu edhe i kanë eliminu ka ora 5 mëngjes. Unë e pranoj këtë situatë çfarë jemi, mirë po dëshiroj që sa më shpejt të largohen këta qenë. Por veterinaria holandese Berki Bron, që ka ardhur në Kosovë që 3 javë për t'u marrë me qenë endacak, thotë se kapja dhe sterilizimi i qenëve është metodë më e mirë se vrasja e tyre. Është veprim shumë i mirë vetëm për t'i kapur qenë endacak, për t'i sterilizuar e kastruar ata dhe për të reduktuar numrin e tyre në rrugë, tha ajo. Strehimorja në Rahovec, ku do të dërgohen edhe qenë endacak të Gjakovës, mban brenda hapësirës së saj 1000 qenë nga pjesë të ndryshme të Kosovës. Kemi fillu bashkëpunimin edhe me komunën e Gjakovës. Për momentin jemi në komunën e Gjakovës, mendoj më një javë prapërsisht 100 më shumë qenë mi kap. Për momentin mi strehu në strehimorën qendrën në Nagavc, edhe besoj që në muajin tjetër kemi pas një strehimorë të re në komunën e Gjakovës. Vetëm për një vit strehimora jonë i ka sterilizuar spaku 1000 qenë. Për ative 1000-ve janë 700 femra, ashtu mendojmë prapërsisht në bazë të planeve që kemi. Tu e di se çdo qenë femër në vit lind 2 herë. Na kemi shku të një mesatare se 1 qenë femër lind 5 qenë për një lindje, nëse 2 herë në vit lind 10 qenë. 700 qenë, një matematike thjesht, janë 7.000 klishtë më pak në rrugë për një vit. Sipas dhënësit Tafar Shiku, Gjakova planifikon ta ndërtojë strehimorën e saj për kafshët endacak. Projekti për strehimorën e qenëve endacak, e cila është dorëzuar nga ambasadën zvicerane dhe amerikane, ka kaluar tashmë në trajtimin e dytë konkret dhe jemi në pritje të një përgjigje të shpejtë.